sërish punimet e rrethrotullimi i zëgut të zi për herë të tretë brenda 10 viteve. U nis në vitin 2005 për mbikalim nga Edi Rama si kryetar bashkie, por pas një përplasjeje të fortë me qeverin Berisha, mbikalimi u prish dhe u ndërtua shatërvani dhe rrethrotullimi i pak ditë më përpara. Me ardhin e ti në pushtet, Rama tha për kraheri unvelie se të ndërhyjë sërish në këtë nyje të trafikut, dhe punimet filluar më të vërtet këtë tejnte. Por punimet nuk po ndërtojnë ëndrrën e prerë në mes të Edi Ramës mbi kalimin, por po restaurojnë projektin e Berishës rreth rrotullimin. Rrethimi i kantierit tregon disa ide se si do të restaurohet sheshi. Siç duket do të ndërtohet një mini lulishte, një shatërvan i vogël dhe një instalacion artistik. Ajo që duket e pakuptueshme se projekti parashikon, siç duket edhe nga fotot, që zona të jetë e aksesueshme për njerëzit. Pra qytetarët të kalojnë mes makinave në një trafik të rënduar për të shkuar te lulishtja, ndërkohë po sipas projektit nuk ka asnjë planifikim vizash të bardha që qytetarët të arrijnë deri tek hapësira e re që po krijohet. Vizat e bardha nuk të çojnë në asnjë rast brenda rrethit. Ato janë të vendosura për të shkëmbyer qytetarët mes akseve rrugore përpara se makinat të hyjnë në rreth. Në kantierin e ndërtimit nuk ka asnjë tabelë informuese se kush është firma kontraktore, sa do të zgjasin punimet dhe sa do të kushtojnë ato. Një përgjigje e tillë nuk u dha edhe pas interesimit zyrtar të Raport TV pranë Bashkisë Tiranë. Por burime zyrtare pranë Bashkisë së Tiranës bëjnë me dije se nuk bëhet fjalë për një projekt të ri, por për një rikualifikim urban që do të rregulloj cilësinë e këtij territori dhe do ta bëjë atë më të përdorshëm, pa devijuar nga objekti themelor, pra nga rrethrotullimi.